Ne, atunci, mai nici ar fost mama vii fracă. Fusă, nu trebuie nici tot așa. Nu mă de atâta, că am brick the joke. Me pash çuna, me pjohë në kontroli, ose më mirë pristi fare, kash. Se do t'a bëjnë një pra sekret. Di për jasë sërëm ne. Mja, ja, unë të umen e këtë urë në kontroli. Më kam fshi telefonin o dzio, merë prokurori, merë avokatit, më kam marrë më kam fshi me video me gjitha. Kujtoj se i kam fshi, po i kam telefon gjitha. Dhe shofën. Më kam marrë telefonin, kam fërstërisht më kam marrë. Vrit një vlanë që si një burra shqit një arme, bam që të e në shnet. Bim gjak më se ne. Allah. Jo, dhjo, jo, më kanë marrë fërës rrisht të disa shme atë fikë, ta nuk e di se kam zemrën e shamë në këto. Më kanë marrë fërës rrisht, më kanë fshi dhe telefonin. Burra me armë këta, burra me armë, burra me armë. Po, më kanë fshi video, kanë kamrat e sigurisë. Merë avokatin, dhjo, merë Alfredin. O, gjeq, merë avokatin të vje këtu direkt. O, zotë një, në gjëgusin, ta shi, o të vrasin farë, o... O le ti kontrolloja vla, mu e me unë, se mërë tjetërën... Pa, dë bëj video se unë dë mërë dhe vla. Po, dë fikon të shikë. Po, a në dhe të posë. Se më quni një ujë gjak, pa. Ja? Trejma, gjak quni ujë posh. Shekër, ja? Po, orë, po. Kush është një? Dojë më të kjo ujë. Ma jep mu të shi. Po, të ke. Po, më të kjo, pa, më të kjo. Po, më të kjo. Nuk e di ku t'i nga nga nga. A do dhe po të zemë. Po, po. A dhe më të kjo. Bojmë. Kush? Osan? Osan, kujt? Osanin, o ti djallë, u, kujt i kanë gjuhë? I kanë gjuhë ti klientë më? Ku ashtë klientë? Shukur e kërë, këtë balë. Shukur e kërë, këtë balë. O djallë, hajde pak me mutë. Si e ke jemë në djallë, dhe qërë mosh e ke? Jam këtu, të ka gjuhë polici? Po të nëjërë shi, a ju binde policit e vla? A ju binde policit me ullë në tokë? Po jo binde burba... Orë të djallë, orë, jem të pytë mërë, folë mërë dhurë. Folë mërë, porë, po, po, ju binde policit, u ullë në tokë? Po. Se të gjujti? Se në vizim ku të tabilardës, për pa të shmi. Ni, vëjtë. Shtatë më dhe burë më armë të athodin. Në regullë, në regullë, s'ka që asë i regullën përgurri e këtër. O gjeq, o zjef, aja është e prurja, ka mundësi mi prezentu me në jemë? Do të ashtu në lokali, sa më më shpirë, në shokë. Sa më më shpirë. Nga polis tjerë 2, 4, 6, 8, 10, 12 persona.
Nu am mai zis, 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 nu